Papunësia vijon të mbetet një plan për shoqërinë shqiptare. Në Shkodër, fal politikave të ndjekura për promovim në arsimit profesional, është rritur ndjeshëm frekuentimi i qendrave të formimit profesional, por problem mbetet sigurimi tregut të punës. Profili i hidraulikut apo i sekretarisë apo edhe profili i dhënësdrurit si përmarrës në fushën e biznesit, pra secili prej këtyre profileve ka pasur persona që janë punësuar pas përfundimit të këtyre kurseve. Biznesi ka për detyrim në një farë mënyrë që pas trajnimit një pjesë të tyre të përzgjedhur nga biznesi edhe t'i punësojë. Veterinë të shohin ndjekjen e këtij kursi si trampolin për në tregun e punës, ndërsa pranojnë se vështirësitë për të depërtuar në të janë të shumta. Besën që pas përfundimit të këtij kursi do të kesh edhe më të lehtë mundësinë për të gjetur vend pune? Po, besoj se dihet se është më lehtë se pospate një diplomë ose një certifikat nuk mundesh të gjet vend pune, sa ja të informojnë për njoftit që ke. Studimet e kam kryer në gimnazin e përgjithshëm te Jordan Misja, edhe s'kam vazhdu për më analt, edhe mendova që me vazhdu një kurs për elektrik. Në nëse do arrim shumë. Pa pas përfundimit kursit do të tentoni tregun e punës? Do të mënon në asë kur të ne jepit varianti. Tregu i punës në Shkodër sot ndesh vështirësi për gjetjen e specialistëve në disa sektor, ndërsa nga ana tjetër kërkesat më të mëdha vinë për gra dhe vajza nga fasonët.